Përkundër propagandës së zhvillimeve teknologjike që qeveria shqiptare promovon, si misja dy satelitëve në hapësirë pa kohë më parë, problematikat bazike të qytetarëve mbeten të pasgjithura. Banorët e Laknasit përballen me një situatë të papranueshme me furnizimin e ujit të pishëm, i cili vjen i ndotur dhe i papërdorshëm për nevojat e përditshme. Në një mesazh të mbritur në redaksin ton, një qytetar i Laknasit ndan një video që tregon gjendjen alarmante të ujit që vjen me balt në çezmat e tyre. Ju lutem anonim, ja uji në Laknas sot, shikoj se si është, as në banjo nuk bën. Sa po vjen në këtë mënyrë siç duket në video, se e kemi me orar ujin në orën 6 të mëngjesit dhe në 16 të pasdites, shkruan qytetari i shqetësuar. Kjo problematik me furnizimin e ujit ka kohë që ka shqetësuar banorët e zonës, të cilët tashmë nuk mund të përmbushin as nevojat më themelore si larja apo gatimi. Ndërkohë që qeveria fokusohet në projekte që duken të largëta për përmirësimin e jetës së përditshme të qytetarëve.